Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi së bashku në këtë edicion informativ. Kundër të tjera do të ndiqni. Drejtori i Drejtorisë Vendore të Policisë Gjirokastër, Ardian Çipa, gjatë një komunikimi me mediat zbuloi gjithë dinamikën e ngjarjes të ndodhur pak ditë më parë në fshatin Zhapokik 2 të bashkisë me Maliaj, ku një 72 vjeçar është gjendur i pajetë në një përrua. Amaneti Kadares vjet në vend. Tashmë krijimtaria e tij letrare dhe dorëshkrimet janë pjesë e fondit të vyer të Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave, të cilat do të ruhen në një pavion të veçantë. Lajmin e ka bërë me dije kryeministri Rama, i cili shkruan se familja e shkrimtarit të madh ka dorëzuar për ruajtje, administrim të gjitha koleksionet e tij letrare. Ministria e Mjedisit ka nisur përgatitjen e dosjes për përfshirjen e Luginës së Vjosës në listën e pasurive botërore përmes programit Njeriu dhe Biosfera. Në këtë kuadër, drejtues të Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura dhe misioni UNESCO-s kanë nisur takimet me grupet e interesit, ku përmes një turi disa ditor përgjatë Luginës së Vjosës do të njihen nga afër me gjithçka që ofron mbretëresha e lumenjve. Në një periudhë ku turizmi po rritet në qarkun e Gjirokastrës, shumë të rinj po i kthehen këtij sektori për mundësi karriere dhe zhvillimi personal. Klejdi Sametaj, një student 23 vjeçar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një shembull i mirë. Gjatë pushimeve verore, ai kthehet në Shqipëri për të punuar si udhërrëfyes, duke ndihmuar vizitorët të zbulojnë bukuritë e jugut të Shqipërisë. Dhe tani vijoj me gjërësisht me materialet e përgatitura. Drejtori i Drejtorisë Vendore së Policisë Gjirokastër, Ardian Çipa, gjatë një komunikimi me mediat, zbuloi gjithë dinamikën e ngjarjes të ndodhur pak ditë më parë në fshatin Zhapokik 2 të bashkisë me Maliaj, ku një 72 vjeçar është gjendur i pajetë në një përrua. Ndjekim deklaratën e zotit Çipa. Më lejoni që nëpërmjet këtij komunikimi me publikun dhe mediat të informoj lidhur me ngjarjen e rëndë të vrasjes me anë të ftohtë të shtetasit Faik Ajdini më datë 19 gusht 2024 në Zhapokik me Maliaj, gjithashtu t'ju informoj për rezultatet e hetimit për zbardhjen e ngjarjes. Më datë 25.2024 rreth orës 6:40 jemi njoftuar se në fshatin Zhapokik me Maliaj është gjetur nga familjarët pa shenja jete në një prua shtetasi Faik Ajdini, 72 vjeç. Me marrjen e njoftimit në vend ngjarje kanë shkuar shërbimet e policisë, drejtuesit e Drejtorisë Vendore të Policisë Gjirokastër, Komisariati i Policisë Tepelen, stacioni i policisë me Maliaj, punonjës të seksionit policisë shkencore, si dhe ekspert institutit të mjekësisë ligjore. Nga kqyrja paraprake e kufomës në vendin e ngjarjes dhe rrethanat fillestare, hidheshin dyshime se viktima kishte shenja dhune dhe dyshimet paraprake ishin se vdekja mund të ishte shkaktuar nga mjet prerës. Për të hetuar dhe zbardhur të ngjarje të rëndë, për të sqaruar rrethanat e ngjarjes së saj e ndodhjes së saj, u ngrit një grup i posaçëm hetimor, i kryesuar nga prokurori i prokurorisë së jurisdiksionit përgjithshëm Gjirokastër zoti Bledar Bala, dy zëvendësdrejtorat e Drejtorisë Vendore të Policisë Gjirokastër, specialistë të seksionit për krimet e rënda, shefi i komisariatit të policisë të Pelen, shefi i stacionit të policisë me Maliaj, specialistë të seksionit të policisë shkencore, ekspert mjekologjor, si dhe strukturat e tjera të Drejtorisë Vendore të Policisë Gjirokastër. Gjithashtu, u koordinuan dhe u morën mbështetje pa rezerva me burime njerëzore dhe logjistike nga Drejtoria Force Posaçme Operacionale në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë Shtetit. Për thellimin e hetimit, u fiksuan dhe u morën për ekzaminime të mtejshme, sende dhe mjete të cilat dyshohej se kishin lidhje me rrethanat e ngjarjes dhe që ekzaminimi i cilave do të identifikonte autorin e dokumentonte me prova ligjore. Për sqarimin e ngjarjes dhe identifikimin e autorëve u shoqëruan dhe u pyetën për rrethanat e hetimit një numër i konsiderueshëm personash. U kryen intervista, verifikime, kontrole, ekspertime, u bë eksperiment hetimor dhe të gjitha veprimet e tjera që grupi i posaçëm hetimor çmoi të nevojshme për të zbardhur e dokumentuar ngjarjen. Nga hetimet intensive, inteligjenca policore, deklarimet e ndryshme dhe ekzaminimet biologjike të provave, u arrit të sqarohet motivi kësaj ngjarje dhe të dokumentohet me prova ligjore autorësia e kësaj ngjarje të rëndë me pasojë vdekjen e shtetasit Faik Ajdini. Nga dinamika hetimore u konkludua se për shkak të konflikteve për motive të dobta ndërmjet viktimës shtetasit Faik Ajdini
dhe bashkëshortëve Skënder e Darovi Ajdini. Këta të fundit kanë nxitur shtetasin Blerti Kanushi 23 vjeç dhe i kanë krijuar kushtet dhe siguruar mjetet për kryerjen e vrasjes. Ky shtetas, në bashkëpunim me shtetasin Skënder Ajdini, më datë 19 gusht 2024, rreth orës 7 mëngjesit, kanë kryer vrasjen me thikë të shtetasit Faik Ajdini e më pas Blerti Kanushi është larguar nga vendi i ngjarjes. Pas kryerjes së krimit, Skënder Ajdini me shtetasin Darovi Ajdini kanë kryer veprime aktive për pengimin e zbulimit të së vërtetës, duke bërë përpjekje për të zhdukur provat e krimit dhe shtetasi Bledar Ajdini, djali i çiftit Ajdini, në dijeni të plot për krimin, ka përkrahur autorin e krimit duke mos informuar institucionet ligjzbatuese për vendodhjen e tij. Nga sqarimi i rrethanave të ngjarjes, mekanizmi të ndodhjes së saj, nga ana jonë është organizuar puna për lokalizimin e kapjen e shtetasit Blerti Kanushi dhe sekuestrimin e të gjitha provave që dokumentonin autorsinë e tij në këtë krim të rëndë. Në vijim të hetimeve, më datë 28.2024, ora 23.30, janë arrestuar flagrant shtetasit, Skënder Ajdini 71 vjeç, për veprën penale vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim, sigurimi kushteve dhe mjeteve materiale për kryer vrasjen dhe përkrahje autorit të krimit. Bledar Ajdini 43 vjeç, për veprën penale përkrahje autorit të krimit. Gjithashtu, në ndjekje të vazhdueshme të pandërprerë të veprimeve operacionale dhe hetimore në teren, më datë 22.8.2024, ora 3 e mëngjesit, u arrestuan flagrant shtetasi Blerti Kanushi 23 vjeç, për veprën penale vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim. Dhe shtetasja Darovi Ajdini 64 vjeç, për veprën penale veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe përkrahje e autorit krimit. Nga tërësia e veprimeve hetimore të kryera, u arrit të gjenden, fiksohen dhe sekuestrohen me cilësinë e provës materiale, thika me të cilën ka kryer krimin autori, si dhe sende e mjetet tjera të cilat kanë influencuar në rrethanat e ngjarjes të shfrytzuara nga dyshuarit. Këto sende e mjete do t'i nështrohen ekzaminimeve të mteshme shkencore. Dua të siguroj qytetarët, punojësit e policisë drejtorisë vendore të policisë, të cilët operojnë në terenin e qarkut Gjirokastër, janë plotësisht angazhuar për të garantuar rendin e sigurisë dhe për të luftuar çdo palishmëri në territor. Dhe në këtë kuadër i ftoj sërish që të besojnë e bashkëpunojnë akoma më shumë me policinë, pasi bashkërisht ndërtojmë një ambient të sigurt. Amaneti Kadares vjet në vend, tashmë krimtaria e tij letrare dhe dorëshkrimet janë pjesë e fondit të vyer të drejtorisë së përgjithshme të arkivave, të cilat do të ruhen në një pavion të veçantë. Lajmin e ka bërë me dije kryeministri Rama, i cili shkruan se familjarët e shkrimtarit të madh kanë dorëzuar për ruajtje administrim të gjithë koleksionin e tij letrar. Fondi i vyer i veprimtarisë letrare të shkrimtarit të madh Ismail Kadare do të ruhet në një pavion të veçantë në drejtorinë e përgjithshme të arkivave. Familjarët e gjeniut të letrave kanë dorëzuar për ruajtje, administrim, restaurim dhe digitalizim të gjithë koleksionin e tij letrar, përfshirë dorëshkrime, skici desh, dorëshkime të veprave të pabotuara si dhe drafte fillestare të punimeve të tij. Drejtoria Ardit Bido tha se është nderë që krimtaria e gjeniut të letrave shqip të jetë në këtë institucion. Të gjithë këto dorëshkrime tashmë janë pjesë e drejtorisë së përgjithshme të arkivave për ruajtje, për restaurim dhe për digitalizim, si një hap i rëndësishëm për të mos pasur asnjë lloj problematike me humbjen e pasurive të mëdha kombëtare. Në këto vite, Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave ka pasur durime të personaliteteve të mëdha të historisë sonë, që nga Lazgush Poradeci, tek Raufico e kështu me radhë, dokumentet të cilat për ndryshe do të ishin të strukura në senduk që ruhen me më shumë dashuri se sa këtu, por që ruhen me më pak profesionalizëm se sa këtu. Dokumentet të cilat ruhen me nostalgji, por që rëmbesin deri diku pasaj të panjohura për publikun dhe për studiuesin. Vajza e Kadares Gersa e ka quajtur këtë dorëzim si një amanet të përmbushur nga jati i saj. Ismaili në Paris, para disa viteve, janë afruar plot institucionet të huaja, që ushin franceze, Universiteti Sorbonës, Akademia e Francës, Bibliotekë François Mitterrand. Ata donin të merrnin plotësisht ose pjesërisht një pjesë të arshivave, sigurisht me mendimin e Ismailit. Erdhi dhe një propozim shumë interesant nga Universiteti Princetonit në New York,
E shikoja që Ismaili hezitonte, ishte në më dyshje, diçka e pengonte dhe nuk ka dhënë përgjigje të qartë. Unë i thash, po si e ke menduar? Më vonë, në diskutim midis ne të dyve. Çfarë do të tamam të bëhet me arkivën tënde? Pse nuk shprehesh? Pse nuk të marrim një vendim se arsye të ndryshme humbasin gjëra. Nuk di thash duhet të bëj sepse unë dua që arkivi të kthehet në Shqipëri. Por nuk di cilit institucion t'ia besoj. Dhe kjo ngeli kështu. Ai nuk dha përgjigje të prerë, po unë në mënyrë subliminale vendosa me iniciativën time t'ia plotësoj këtë amanet duke ju bërë juve besimin total. Shpresoj që një kohë të dytë arkivi do lejoj aksesin e studiusve, kritikëve letrar, studentëve të letërsisë ose studentëve në gjithë anët të vinë ta konsultojnë, ta studiojnë edhe ta mbajnë gjallë arkivin. Nuk është një qenie e balsamosur. Pikërisht. Gjeniu i letrave shqip Ismail Kadareu nda nga jeta korrikun e këtij viti duke lënë pas një krimtari të pasur letrare. Ministria e Mjedisit ka nisur përgatitjen e dosjes për përfshirjen e Luginës së Vjosës në listën e pasurive botërore përmes programit Njeriu dhe Biosfera. Në këtë kuadër, drejtues të Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura dhe Misioni UNESCO-s ka nisur takimin me grupet e interesit, ku përmes një turi disa ditor përgjatë Luginës së Vjosës do të njihen nga afër me gjithçka që ofron mbretëresha e lumenjve. Në Tepelen u zhvillua një takim i rëndësishëm për rezervat e biosferës në Luginën e Vjosës, duke bërë së bashku ekspertë, aktivistë dhe qytetarë të interesuar për ruajtjen e biodiversitetit dhe mbrojtjen e ambientit. Aktiviteti kishte për qëllim të promovonte njohurinë mbi rëndësinë e zonave të mbrojtura dhe të ofronte mundësi për diskutime mbi strategjitë e menaxhimit të qëndrueshëm për përfshirje në UNESCO. Sot jemi në misionin e dytë të UNESCO-s për përgatitjen e dosjes për aplikimin në programin kaq të rëndësishëm ndërqeveritar të UNESCO-s, Njeriu dhe Biosfera. Gjithmonë e themi se sa e rëndësishëm është që të mbajmë njerëzit dhe t'i akomodojmë ato brenda natyrës në mënyrë që të ndërtojmë një marrëdhënie të shëndetshëm njëri dhe natyrë. Për ne si administratorë të zonave të mbrojtura, si menaxherë të zonave të mbrojtura, struktura përgjithse për të akomoduar dhe për të zhvilluar në mënyrë të qëndrueshme këto territore, në mënyrë që të shërbejnë në funksion të njëra tjetrës, është shumë e rëndësishme të kemi përgatitjen cilësore dhe eksperiencat më të mira ndërkombëtare. Gjatë takimit, pjesëmarrësit u njohën me projekte dhe iniciativat e reja që synojnë forcimin e kapacitetit për mbrojtjen e biodiversitetit në këtë zonë të veçantë. Ekspertët ndan informacionin mbi sfidat dhe mundësitë për zhvillimin e qëndrueshëm të rezervateve. I'm here in Vjosa to help the team on ground. Jam këtu për të mbështetur nominimin për rezervatin e ri të biosferës në Shqipëri. Ky do të jetë rezervati i dytë i biosferës në vend dhe jam vërtet i manitur nga bukuria e kësaj zone dhe cilësia e dosjes së nominimit. Besoj se kjo zonë do të jetë një kontribut të rëndësishëm në rrjetin global të rezervave të biosferës dhe jam optimist se kjo arritje do të jetë e suksesshme kur dosja e nominimit dorësohet më vonë. Ky takim ishte një hap i rëndësishëm në promovimin e qëndrueshmërisë dhe ruajtjes së biodiversitetit në Luginën e Vjosës dhe do të kontribuojë në ndihmën për zhvillimin e politikave dhe praktikave më të mira për mbrojtjen e këtij ekosistemi të veçantë dhe përfshirjen e tij në UNESCO. Parqet këmbëtare të Shqipërisë janë kthyer në të preferuarat e turistëve vendas dhe të huaj, duke nxitur turizmin gjithvjetor. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro bëri të ditur sot se 2.5 milion vizitor shijuan nga afër zonat e mbrojtura gjatë muajit janar korrik 2024 ose 28% më shumë se një vit më parë, ku numëroheshin 1.9 milion vizitor. Zonat e mbrojtura në të gjithë vendin janë kthyer në destinacione turistike mjaft të vizituara për shkak të bukurive natyrore dhe relievit të larmishëm. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro bëri të ditur sot se 2.5 milion vizitorë shijuan nga afër zonat e mbrojtura gjatë muajve janar korrik 2024 ose 28% më shumë se një vit më parë, ku numëroheshin 1.9 milion vizitorë. Sipas Kumbaros, kjo shifër është tregues i rritjes së turizmit të qëndrueshëm, interesit për ekoturizëm, sportet e natyrës dhe kuriozitetin për të njohur biodiversitetin ton. Ministria Kumbaro u shpreh se ka një interes të rritur për të eksploruar parqet kombëtare natyrore, monumentet e natyrës e peizazhet e mbrojtura nga veriu në jug, ku vendin e parë mban qarku i Shkodrës me 609 mijë vizitor. Ndërqarqet e tjera më të vizituara janë Korça me 573 mijë vizitor,
Pieri me 359.000 vizitor, Vlora me 313.000 vizitor, Durrësi me 212.000 vizitor, Tirana me 92.000 vizitor. Ndërsa ndërparqjet më të vizituara gjatë korrikut janë Parku Kombëtar Alpet e Shqipërisë me 91.000 vizitor, Peisazhi i mbrojtur i liçenit të Pogradecit me 74.000 vizitor, Parku Kombëtar Divja Karavasta me 67.000 vizitor, Parku Natyror Syri i Kaltër me 65.000 vizitor, Parku Natyror Lugina e Shalës me 37.000 vizitor, Rezervati Natyror i Menaxhuar Liçeni i Shkodrës me 40.000 vizitor, Parku Kombëtar Mali i Dajtit me 15.000 vizitor, Parku Natyror i Qafshtamës me 13.000 vizitor, Parku Kombëtar i Prespës me 11.000 vizitor dhe Parku Kombëtar Lumi i Vjosës me 10.000 vizitor. Parqet kombëtare në Shqipëri janë kthyer në të preferuarat e turistëve vendas dhe të huaj, duke nxitur turizmin gjithvjetor. Përveç bukurive bregdetare, Shqipëria ofron edhe një peizazh dhe klim mjaft të mirë që i krijon vizitorëve mundësinë e eksplorimit të vendeve të ndryshme. Në një periudhë ku turizmi po rritet në qarkun e Gjirokastrës, shumë të rinj po i kthehen këtij sektori për mundësi karriere dhe zhvillimi personal. Klejti Sametaj, një student 23 vjeçar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një shembull i tillë. Gjatë pushimeve të verës, ai kthehet në Shqipëri për të punuar si udhërrëfyes, duke ndihmuar vizitorë të zbulojnë bukuritë e jugut të Shqipërisë. Zhvillimi i turizmit po bën që shumë të rinj të marrin iniciativë dhe të punësohen në këtë sektor. Madje ka edhe prej atyre që kthehen nga jashtë kufijve ku jetojnë dhe zgjedhin sezonin turistik për të punuar. Një shembull i mirë është edhe Kledis Ahmetaj, i riu 23 vjeçar, që studion në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që gjatë pushimeve verore punon si udhërrëfyes, duke i treguar vendasve dhe të huajve bukuritë e jugut të Shqipërisë. Kam dy sezone behari që merre me këtë punë, nisa vitin e kaluar edhe si vjet ishte sezoni dytë për mua. Me thënë të drejtën, puna ka qenë mjaft e kënaqshme edhe është një punë tepër interesante. Thënë, fakti që merë turistë të huaj, i shoqëron dhe u tregon bukuritë e vendit tonë dhe veçanërisht të jugut, është nga kënaqësit më të mëdha për ata njerëz që e bëjnë me pasion punën edhe ata njerëz që e njohin në pëllëm të dorës vendin e tyre. Na bie era erës të njemi me kultura të ndryshme, të vendeve që jo të gjithë mund t'i kemi vizituar. Veç kësaj, njemi me interesat e turizme, njemi me edhe vetë ne si shqiptar, njemi me vendin tonë akoma dhe më shumë në përmjet kësaj pune, se jo çdo kujt mund t'i ketë rënë rasti të shikojë ato vende. Puna që ka zgjedhur është një mundësi e mirë për shumë të rinj nga e cila merr eksperiencë dhe përfitime të mira, shton mëtej Kledis Sametaj. Edhe unë do e rekomandoja tek të gjithë këtë, sepse është diçka që të ofron një kënaqësi shumë të madhe, është një punë që je hera herës në lëvizje për të gjithë ata që kanë qejf të lëvizin edhe të eksplorojnë vendet e tjera, kjo është një nga mundësitë edhe nga punët më të bukura që mund të ekzistojë, po them. Është një mundësi e mirë punësimi, edhe përveç kësaj sjell edhe të ardhura, sepse nuk është një punë që është, si ta them, nuk ka shpeshtësi frekuentimi, është një punë që zgjidhet edhe kemi rezervime hera herës. Zhvillimi i turizmit po ofron mundësi të reja për të rinjt, duke inkurajuar ata që përveç se të ndjekin karrierën e tyre, të punojnë edhe në këtë sektor dhe të kontribuojnë në promovimin e bukurive të vendit. Një vatër zjarri është shfaqur këtë të enjtë në afërsi të landfillit të Bajkajt Delvin. Zjarri ka përfshirë një sipërfaqe të konsiderueshme, ndërkohë që në teren janë shërbimet e zjarrfikses të Delvinës, Finiqit dhe Sarandës. Një vatër e re zjarri në afërsi të landfillit të Bajkajt në bashkinë e Delvinës vuri sot në lëvizje punonjës të shërbimit zjarrfikës të tre njësive vendore, ata të Delvinës, Sarandës dhe Finiqit. Zjarri ka qenë lart zonës së banuar, por punonjës të shërbimit zjarrfikës arritën të shpëtojnë nga flakët e zjarrit qendrën e grumbullimit të mbeturinave në Bajkaj. Me një kemi organizuar komplet trupën, 14 zjarrfikës, 2 automjetet tona, bashkinë Finiqit dhe bashkinë Sarandë, si dhe punonjës e bashkinë Delvin, me punonjës e pjores. Kryesorin kemi të izolojmë zjarrin nga pjesa e landfillit, pasi kuptohet që rasti do marrë landfilli zjarr. Do kemi problem për shumë ditë, sepse janë mbeti edhe nuk fiken kollaj, dhe gjithashtu kemi çuar një mjet për të mbrojtur fshatin Palavli që mos afrohen zjarri me fjalë në pronën e tyre dhe në shtëpi. Por në Bajkaj kishte prej pak ditës dhe një vatër tjetër zjarri.
Kë vatër është ere sot, ndërsa para 3 ditëve ne kemi mbyllur një vatër, domethënë shumë të gjerë, 8 hektar tokë, pikërisht në këtë zonë. Kuptohet që nuk s'ka të bëjë domethënë as nga natyra, as nga sepse toka ka qenë lagur nga shirat, kështu që është do njeriu. Unë vazhdoj dhe u bëj thirrje. Kam kaq ditë, ju lutem, ruani pronat e tyre, kaq vetëm. Ne kemi popull detyr. Delvina përjetoi ditë të vështira me vatrat e zjarrit gjatë muajit gusht. Gushi ka rritur numrin e kontribuesve vullnetar pranë Drejtorisë së Sigurimeve Shoqërore Gjirokastër. Përfaqësues të këtij institucioni shprehen se kontingjenti me interes më të lartë janë emigrantët, të cilët duan të plotësojnë vitet e punës për të përfituar pensionin. Muaj gosht ka sjell edhe një rritje të ndjeshme të numrit të kontribuesve në skemën e sigurimit vullnetar në qarkun e Gjirokastrës. Sipas të dhënave të Drejtorisë së Sigurimeve Shoqërore, gjithnjë më shumë qytetarë po zgjedhin të përfshihen në këtë skem, duke kontribuar për sigurimin e tyre. Gjatë këtyre 3 muajve, rreth 450 persona kanë derdhur kontributet e tyre si bujk privat dhe vullnetar. Muaj i gusht gjithmonë sjell fluks të emigrantëve për interes për të paguar kontributet ose dhe thjesht dhe për informacion. Zyrat janë të çelura për ta kuptohet, punojmë gjatë gjithë kohës dhe informacionin e marrin dhe shërbimin e marrin të plot. Interesi tyre është më tepër për vitet që kanë punuar gjatë kohës në Shqipëri dhe për të plotësuar kontributin që u mungon për të përfituar një pension qoftë edhe minimal. Shkurti theksoi vitet e nevojshme dhe moshën e përfitimit të pensionit, duke dhënë udhëzimet e rëndësishme për qytetarët që kërkojnë të përfitojnë nga kjo skem. Për të përfituar një pension në Shqipëri, normat janë mosha plus 15 vite kontribut. Kurse në 2024, pensioni i plot i pleqërisë është 38 vjet e 4 muaj. Emigrantët gjithmonë këtë kohë e shfrytëzojnë plus pushimeve dhe për informacionet të tilla ekonomike që u nevojitën për jetën e tyre. Kjo rritje e interesit për sigurimin vullnetar tregon se qytetarët e qarkut të Gjirokastrës janë gjithnjë më të ndërgjegjësuar për rëndësinë e të kontribuarit në këtë skem, duke siguruar një të ardhme më të sigurt për veten dhe familjet e tyre. Strukturat e bashkisë së Dropullit kanë ndërhyrë disa herë për rikonstruksionin e urës tip Bejli në aksin rrugor Vrisera-Likomil. Gjithsesi, është planifikuar ndërtimi një ure të re në projekt buxhetin e vitit 2025. Nga përbytjet e vitit 2016, 9 fshatrat malor në njësinë administrative Dropulli-Sipërn ngelen pa komunikim rrugor me pjesën tjetër të bashkisë. Në atë kohë, Ministria e Mbrojtjes dhe Emergjencat Civile mundësuar vendosjen e një ure tip Bel për të mundësuar normalizimin e situatës. Tashmë kanë kaluar pothuajse 8 vite dhe ura ka shfaqur probleme në strukturën e saj ndërtimore, çka solli edhe reagimet e banorëve të zonës. Drejtuesit e bashkisë Dropull kanë ndërhyr herë pas here, por kjo urë ngelet problematike, duke rrezikuar akoma edhe gjendje fizike të udhëtarëve. U bën 2-3 herë riparimet asaj, kryesisht në ndrimin e bazamentit të urës, të dyshemes të urës, me drasat, dhe në dy krat me hedhje betoni. Gjithsesi, drejtuesit vendor kanë planifikuar edhe zgjidhjen definitive të problemit. Për vitin tjetër, mendojmë që të bëjmë një urë të qëndrushme, me një ngritje nga niveli ku është tani, më të lartë, parasysh që mos të kemi probleme në kohën e dimrit nga përmbytjet, ose nga rimbushja asaj. Normalizimi plot të situatës kërkon edhe sistemimin të rësor të projit në Likomil. Problemi kryesor është që është inertit të shumëta që sjell në kohën e dimrit. Janë të basenit të Vlorës, të gjithë këto përrend të lumenit që janë në zonën tonë, vetëm rrekerët që janë brenda fshatit ose në malje që janë të bashkisë. Situata do të vështirësohet akoma më shumë në periudhën e dimrit, pasi kalimi do të mundësohet vetëm nëpërmjet urës. Cikli mini reportazheve Një ditë në fshat u ndal këtë tentë në Mashkullor, fshati që dikur zhvillonte blegtori dhe bujqësi, sot është fokusuar tek agroturizmi. Mashkullora po vizitohet jo vetëm për historinë dhe natyrën e bukur, por edhe për kulinarinë e pasur. Mashkullora është një fshat në njësinë administrative Cepo të bashkisë së Gjirokastrës, i krijuar nga banorë të ardhur. Fshati cili vite më parë numëron të rreth 800 banor të ndarë në dy lagje, banor të cilave ju përkasin besimeve të ndryshme fetar,
fshat me tradit jo vetëm bujqësinë e Blegtorin, por edhe zanate të ndryshëm. Është një fshat i krijuar në shekullin e 13. Në vitin 1220, në kishën e fshatit, në kishën e vjetër të fshatit, në një këmbar të asaj hajatit të kishës, në një këmbar, doli data e krijimit të asaj kishe. Fshati tonë është marrë me bujqësi dhe me blegtori, se ka kushte shumë të mira. Ka kushte një fshat me hapësirë kaq të madhe, që nga fundi i malit të Gjerë, Zanaçinja ka pasur disa kështu që bënin samare, ustallar të shumë të ngritjes së shtëpive, marangoz shumë të mirë. Jo, i vjetër është, i vjetër e ka originën nga këto fshatrat e tjera që kanë qenur, jo Munushtiri, jo, të shi, që kanë ardhur fise, kështu nga zonat e tjera të Labërisë, me blegtori dhe bujqësi janë marrë. Gjatë gjithë kohës, Bile është fshat shumë i mirë për zhvillimin të blegtorisë dhe të bujqësisë. Këtu ka dhe një lagje të krishterë. Kishën e kanë këteja, da. Lagje është andeja. Pra ju përkisni dy besimeve fetare në fshat? Dy besimeve fetare. Ne kemi pasur edhe martesa, edhe kshuja, marrëdhënie mjaftë ëmbla me atë lagje. Do ishte mirë se këtu kishte njerëz, këtu kishte shoqëri, kishte shkollë, kishte kopës, kishte shumë gjëra. Kishte shumë fëmijë se bëjnin në lindje shumë fëmijë. Unë kam qenë infermiera në këtë fshat. Sot në këtë zonë rurale numërojnë rreth 300 banor, kryesisht moshe tret. Ata që kanë ngelur aty vetë se mundohen të ruajnë traditat e bujqësisë dhe blegtorisë, kërkojnë edhe zhvillimin e agroturizmit. Në fushën e fshatit tonë banorët, është hapur edhe një butin e cila mirëpret të huajt. Shkullora për turistët ofron luftën e mashkullorës. Atje është bërë një memorial shumë i mirë tek vendi ku është zhvilluar lufta. Edhe vizitohet, ne kemi në fshat që është e vërta, kemi gra, një koqire shumë të mira që mund të presin vizitor. Ja, aty poshtë në fushë shkojnë turistë. Nuk janë vetëm historia dhe traditat që tërheqin vëmendjen e vizitorve në mashkullor, por edhe mikpritja e vendasve, ushqimet bio dhe gatimet tradicionale. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkëmirë takofshin.